Të edhe buxheti, o. O Stenald! Stenalo! A vjen? Tjere mua të zezat mu të gimbë. Mu të... Pes. Ka pes. A, brike, ti ki pes. Prit një sekundë të një me konë këtë prezent. Okej. Ulur. Po shumë nga proni. Unë ditë kam. Kena pesë secili, pa bashkë se si më kërkuj. Jo pesë secili, 10 persona janë që i kanë ka pesë. Si gjiti pesë. A i marrë, mu ka thënë pesë. Ja. Po, budall, ka thënë ai vetë pesë. Jo. Ka thënë pesë ai. Me një përfat me Stenan në kurzi. Ka thënë pesë ai. Jo. Ku është Stenan, vlla? Pesë më ka thënë, vlla. S'ke Si e i përfshirë se... Pesë më ka thënë, mër vlla. Nuk e lyp. Sot do t'i marrë kush me qetësoj ju. Jo, nuk e lyp. Pesë. Nuk e kena Se po në çfarë është pjesë. Unë e kam shkruajt, nuk e kena shkruajt. O vlla, janë pesë po të. Okej, të thirrim Stenaldo Po, thirr Stenaldo, pra se unë t'i marr. Atëherë, ç'është se? Unë do pesë, pesë të Briki. A do më thirr Stenaldo? Jepja Mateus, Merri këto këto, i keni këto dyja. Bravo. Pas, pas, okej, në rregull. Po, them me kon prezent. Veç një sekond. Oj breki. Sa i ka? Marr pesë. O Briken. A them me kon prezent, o breki. Do me prit Stenaldon apo jo? Me kon prezent. S'ka shans. Ja, Ja nisi vajza, a mja ja vajza. A mja nisi mja ja vajza. Po, A dhe prite. po, afrohen, mi marr. Po, t'ja jepi. A i budalla bën vetë, pas e kishim tan njësoj. Për të gjithë ka thënë, për të gjithë. Për të gjithë pesë. Pesë secili ka thënë, po lene tani atë marrë. Bravo! Po pra, po, kam të drejtë. Sepse pyeta shumë pastër. Sa pak. Bravo! E do një du zeza. Sa do. Një merë Po pra, jo. Serush me atë. Për mua për ty. Këto janë tetë. Veç një sekond. Okej, veç veç të pres të Dy se kemi gjertin mbrapa. Merë edhe qëtu. Okej, veç një sekond. Të mua për ty janë ata. Du me Roberta Sun për me i marrë, a kupton? Miku, ti kush e di sa herë i ke marrë Jo, cigaret. jo, se Veç jam më janë dhanë mu. Çfarë me Okej, liderin? a, veç një sekond. A ka pas cigare? Ama veç një sekond. A ka pas, a ke pas cigare? Pesë, pra, pesë, pesë. Okej. Edhe nuk më intereson Çka ka fare, shkruajtur se mi për ke i vjedh. Në rregull, në rregull, në rregull, në rregull. Paktën tre paketa do Sa m'japësh. paketa i Pesë, ke? pra, pesë. Kena thënë me Stenaldo mjes, ka thënë pesë. Po ku është Stenaldo, më fal, ku është Stenaldo? Dush me kohë Stenaldo. Po thirro mali. O zotëria, ka mundësi ta Kena thërrasësh pesë. liderin Gjashtë me këtu? thjesht, ka thënë pesë. O, veç një sekond, se mund tha me Si nuk ka? Mund ke buxhetin personal nga Stenaldo. Jo, absolutisht, shko thirre lutem. Shko thirre. Shko thirre, Mali, duhet cigare se ka. Se Arditi ka për vetë buxhetin. Arditi sa cigare ke? Jo, s'preku një, po hajde se kemë ndan pesë. Dush me prit. Kemë ndan pesë, bëhet llaf. Unë Këto për mua dhe për ty edhe dy. Bëhet llaf, pesë, është buxheti njësoj. Ose pastaj e kisha bërë për Stenaldon. Jo, jo, duhet jeni të drejtë. O Stenaldo, Buxheti personal, pa drejtësi. Stenaldo, ram dakord si burra, the pesë mëngjes. Faleminderit. Okej, në rregull. Super, që. Jep, E jep. për çfarë Çfarë e fidan? Për çfarë arsye? Çfarë e Jo, fidan? që ke edhe buxhetin Veç pak, personal. çfarë e Edhe ti fidan? duhet të kesh se pesë, pesë jemi. Me ble Është buxheti njësoj e motër. Avokadon për mu. Nuk ka mundësi Është ble. buxheti njësoj. Sepse ti Okej, nuk t'ja di- jap Jo, një jo, herë, ti më çe the, pesë, ti ka T'ja jap Juela sa i dhe të ki. pres. O Stenaldo, po edhe Ti ju ka e lash Juela dhe njësoj. të pres. Po nes, kemi çfarë bëjmë. Po ka dy Kafin dhe pak, të ai ka dy. pres. Ti preve pesë, Ai ka unë e ke zakon E të Juela bashkë. s'u jepi, sa i ki Juela, unë t'jepi të mia, sa i Çfarë ki? bëj tani? Nuk Se unë i intereson, thash. unë du Po, pesë Stenaldo, paketa. po mirë, ma unë Jo, jo, si universalist. nuk t'intereson Ja, ja, ty? unë ja Kush je jap ti, o vlla? Kush je ti, o vlla, mos me pritë për buxhetin personal? Në rregull, Ose do flasim me ju. Më A tha, do me fol me pi kafen qetësi? dhe të pres. A do me fol me qetësi? Me shumë qetësi. Po. Tani ti e di shumë mirë, Kush je? që pavarësisht situatave që ne kemi bashkë, unë të erdha të thash. Shumë bukur, e? E respektoj. Është fakt kjo apo jo? Po, e Unë të respektoj. thash, Thash Robert, pesë e do secili. personal, bravo. Dhe ti ke pesën Po, tënde shumë aty bukur. të Okej, bler. Shumë bukur. Atëherë, Tani, para se të hym te Juela, pse thot Mali jo s'ke, thot se e kam ba unë? Atëherë, ja pra tani. Prite. Tani, unë Juelën e mora. Unë jo. Juela tani, a e ndave njësoj? Si burrat jena të fol. Tani, Jo do flasim Po, pa, tani ka një pesë. cigare. Po, ka pesë cigare. Tani, a e ndam gjithë njësoj? Prit tani. Pse ndave në 10 veta? Pse se ndave në 11, 12? Dëgjoj tani. Kam se është. në gjë sus, të pse? Juelës, siç unë era dhe ty, era dhe Tash te ti ajo. tërkush kush Dhe i ka thash, cigare. Juela, Kam ardhur te ti, nuk a e mundesh ardhi te të unë të lutem kam pa në të ndajmë tavolinë. buxhetin? Ju nuk më keni lajmëruar, Aldo, absolutisht. jam të pyet, Po Luda, ka mund të gënjen, flasësh me mos janë Roger. dy që ke cigare. Po, do ta flas me Rogertin. Stratelo, nuk është mirë. Rogerti, unë e gjeta Joelën dy herë. Se si ndave ca cigare. Dhe kam thënë çfarë po bëni, tha po bëj buxhetin. Po e kuptoj. Tu buxhetin tim personal. Do të më bësh ujë. Shim qa po Ky është mashtron. gabimi i Juelës. O Rogerti, unë e kam kërkuar si ta kërkova aty. Fal, du më shku me qetësu Juelën. Jo, Unë s'ta kërkova ko, unë kur ta kërkova aty Ti në do jesh i Juelës. drejtë, o vlla, ti do jesh i Ti jesh i drejtë. pastër. Se nuk e Ose the na do jepi vërtetën, tre o copë vlla. paktën ose dy. Tani, do shikoj se si do ngelen cigaret dhe nëse ngelen do e Dy, tre jap. copë. Se nuk e thu të vërtetën. Po te prit ti me nuk qetësoj. erdhe unë për buxhet, kam ardhur unë te Atëherë, ti Brikena. dhe pash që ti po bëje Brikena. buxhetin. Ato po marrin ka 10 copë, fratello, O, eh? Brikena. Se nuk e thot të vërtetën. Shpërtim lumi e këto po Jo, marrin jo, ka jo, 10 jo, copë. jo, nuk janë nga Jo, Ja, unë kam të shku ardhur atje. te ti, ja Jo, çfarë jo. edukate ke. Kam ardhur te ti.